Një dështim i Ministrisë së Brendshme në dhënien e informacionit qeverisë shqiptare për sa i përket itinerarit të personave që mbërrin ilegalisht në Britaninë e Madhe, është arsyeja kryesore e pamundësisë për të bllokuar kalimin e emigrantëve në kanalin e Lëmansh. Burimet e qeverisë shqiptare, sipas britanikës The Guardian, thonë se janë përpjekur disa herë për të marrë informacion nga Britania e Madhe për ata që udhtojnë me barka të vogla, por pa rezultat. Një situatë që ka lënë qeverinë shqiptare në errësirë të plot. Një arsye mundshme për mos përcjelljen e informacionit nga Ministria e Brendshme e Britanisë është formulimi një marrëveshje të nënshkruar në vitin 2021 për dobimet e përshpejtuara të personave, të cilët hyjnë ilegalisht në vend. Marrëveshja ndalon dhënien e informacionit nëse shkëmbimi, përdorimi ose zbulimi i mëtejshëm mund të nënkuptojë se u është dhënë atyre nga të cilët njerëzit kërkojnë strehim. Ne kemi bërë gjithçka që na është kërkuar, tha një burim në qeverinë shqiptare për The Guardian. E vetmja gjë që kemi kërkuar nga miqtë tan britanik është të na japin disa informacione për 140.000 shqiptarët që jetojnë në Britani. Vetëm Britania ka informacion mbi rrugët me anë të cilave ata mbërrin atje, shtoi burimi. Më shumë se 38.000 emigrant kanë mbërritur në Britani me barka të vogla përgjat kanalit deri më tani këtë vit. Rreth 12.000 raportohen shqiptar, krahasuar me një total prej 800 vitin e kaluar dhe 50 në 2020-ën. Burimet e qeverisë shqiptare shprehën zhgënjim për mungesën e një bashkëpunimi efektiv, nisur nga shqetësimet për këtë çështje në qeverinë britanike. Tirana ka siguruar oficerët e forcave kufitare për të operuar në Dover, siç kërkohet nga Ministria e Brendshme dhe zyrtarët kanë kontrolluar ata që po fluturonin jashtë Shqipërisë. Burimi megjithatë tha se rrugë të shumta po përdoreshin nga shqiptarët, duke përfshirë vajtje në Kosovë për të marrë një autobus në Gjermani dhe një tren për në Francë. Ata nuk bojnë asgjë të paligjshme derisa hipin në barkat e vogla, tha burimi. Mëtej besohet se shumë nga shqiptarët nuk ishin jetuar në Shqipëri, por gjetë në Europë. Qeveria shqiptare nuk ka parë një rritje të nisjeve nga vendi që të korespondojë me rritjen e numrit të atyre që kalojnë kanalin. Megjithatë, zhgënjimi kryesor në Tiranë është dështimi i qeverisë së Mbretërisë së Bashkuar për të zbatuar një marrëveshje për dobimet e shpejta të atyre shqiptarëve që mbërrin ilegalisht në vend nëpërmjet një vendi të tretë të sigurt.